Tania, do you see it? Tania, jos nuk do ju shoh. Deri tani mund t'ju shifje, tani jos nuk do ju shoh me këtë maskën që do bëjmë. Këtë më liqet. Përshëndetit gjithëve dhe mirë se erdhët edhe në këtë video sot. Unë jam Samatina, për gjithi që po më shifni për herë të parë dhe më në fund ka ardhur momenti pas shumë e shumë kohësh që unë të bëj një pastrim fytyre. Sot do bëjmë pastrimin enzimatik të lëkurës dhe mezi po presi ta bëj në fakt sepse si të shifni këtu kam disa akne, shenja, lëkura të vdekura patjetër se ka kopa opasuar fytyra, poret janë goxha të zmadhuara, kështu që pjesa por syve, kemi nevoj vërtet për të pastrimin enzimatik i cili kujdeset për të gjitha, qoftë për papastërtitë e fytyrës, qoftë për lëkurat e vdekura, qoftë për rrudhat ose për t'i parandaluar ato, për poret, që unë i kam disi problem të zona këtu, të më thënë, duhet këtë trajtim. Shqyrë që kemi Sarën këtu në lagje, Sara ju e dini, si ja kam treguar edhe herë tjetër, dhe kujdeset, kujtohet dhe kujdeset për lëkurën tonë të dashur që është gjëja më kryesore, sepse ju e dini që mosha pikë së pari tregohet në fytyrën tonë dhe ne ndaj duhet që ta mbrojmë sa më shumë dhe të kujdesemi sa më shumë për lëkurën e fytyrës. Siç ju të gjithë e dini dhe ndaj ndonjëherë do të thënë mundohemi harxojmë ndër shumë lekë për ato kremrat, për pastrusin, larsin e fytyrës dhe për të gjitha sepse në fund fundit, siç të gjithë e dim, për fat të keq, tregohet. Mosha sa do ta mbulosh fytyrë tregohet. Kështu që le të kujdesemi sot për fytyrën. Ja ta ulë fytyrën. Se ne filluam, harrova fare që ta ndezja kamerën. Sa erdha këtu te Sara dhe direkt Sara filloi me trajtimin e vet, tani ndërkohë po më pastron lëkurën. Përshëndetje Goca. Atëherë, si fillim do bëjmë procesin pastruse, larsin, skrapin, pastrimin e thellë me ultrasonik dhe pastaj është ai procesi i lezetshëm është në fund, procesi enzimatik. Po ne do i bëjmë hap pas hapi. Për momentin pastruam pak lëkurën, edhe pse ishte e pastër, por ju e dini që duhet pastruar në detaj. Edhe mua po fillon të më së gjumi tani, e keni parasysh. Okej, tani do vazhdojmë me një larë. Mund të ndjeki pak fare ka përqindje vitamine C në hapore, na i bëm gati për trajtim. Duke qenë se nuk përdorim avull, si gjithmonë, larsit e skrapi bën këtë efektin hapës të poreve, por deri në gradën që duhet. Jo, si e limon, duket apo? Po, po. Po trajtojmë me dekolten sot. Super. Duhet trajtuar së mos pas plajit njerë. Është momenti të tukur. A do jetë problem shumë nesër në qësë në rinë në dia? Fare. Ja. Nuk okay. Kënë të gato trajtime të egra. Okay. Pashë rigenerues, por e mbron barjerë mbrojtë, kështu që dhe nëse shkon plajt nuk asë dhe problemi, me afton së për thonë. Ok. Dhe s'ka asë dhe problemi. Tani që po vendosim? Tani po bëjmë një scrub të letë, eksfolues. A, është si kjo që do marru? Si ai që do marrësh. Okay. Një me si po presë ta marrë të scrubin? Po. Vjen në erë, ka stravec. Po, dhe ditët që ti përdora të furqën që ti ke marrë, mund të bërsh në ditë të ti që bëve scrubin. Super. Edhe bëhet një efekt më i fort, më i plot. E bërë një mini trajtim në shtëpi. Të djek? Okay. Jam shumë relax. Mua nga hera e fundit, lëkurja të më duhet me zbardhur. Më mirë? Po. Së ti nëjë, se unë jam kujdesur me së bëfë kremrat e këto. Po, më duhet këtë mirë. Se shiko, kur e shkom për ditë lëkurën nuk... Nuk e dalë. Sa dikush e da ka parë, ka ko. Po. Që unë s'kam për fare pastrim që kërë shahin e fundit këtu të tu. Sa ka kaluar? Ka kaluar një 3 muaj? 3 muaj po. Dhe për 3 muaj është po, kërë gjamja.
Do bëmi gati tani për pastrimin e thellë me spatulën. Nuk e ishim 100% të skrabe, se na duhet pak, na lehtëson procesin pastrues. Do vazhdojmë me spatulën. Tani do duket sa e pastër është. Balli është goxha mirë, kishe. Vetëm në dyrat e ballin nuk e di mirë, ato e kam. E mbaruam dhe pastrimin e fytyrës. Tani është pak sa e kuqe, por që në fund, kur të mbaroj e gjitha kjo, nuk do të shihni asnjë shenjë të kuqe. Shihni që tani ka marrë një lloj shkëlqimi fytyra. Kishte nevojë për pastrim. Okay, kjo tani është pudra enzimatike, e cila bën një pastrim edhe më të thellë të qelizave të vdekura. Dje këto çdo qelizë të vdekur, jep një shkëlqim lëkurë, ndihmon në pastrimin e thellë të poreve dhe në minimizimin e tyre. Mund të japi një pickim të lehtë, por qetësohet. Në disa raste dhe nuk e ndjejnë klientet, kështu që shohim rastin tënd tani. Kjo furçë apo pëlqen shumë. Shumë mirë. Shumë e butë. Ta lëm derisa të ngrihen lëkurë. Do të mbetet dekolteja komplet. Tani kjo është ajo që bëhet si rjet? Jo. Okay. Pastaj. Kemi arritë të komu. Se mua jëmë ka një lëmë të. Ja, pas kësa është ajo direkt. Pra ne imi akumë të procesi pastrues. Kjo është pudër enzimatike eksfoliuese, pra bërë një eksfolim të letë të lëkurës, por do të shikosh kur të ajqëm që jebë me njerë efekt. Okay. Kjo është nga shdo gjë që kemi bërë të tjera. Dhe kjo është produkt të ri, i po kësaj linje. Kru që e lëmë pak të rëmë. Po presim të thahet. Shqipëni se që ka ngrirë? Ta një thjesht e heqim. Dhe lë super të bëhet lëkurë në fund. Po sa e pasë që duke të lukua e që të anu? Kjo kjo është nuk e di, është bërë shumë ndryshim. Shumë, dhe fetë. Edhe së kuqe apo ikën? Sepse në përbërje ka dhe një enzim qetësuese, përveç asaj eksfoliuese, pra dhe eksfolion ngrynë gjithë qelizat e vdekura, po dhe qetëson një kostisht, dhe qetëson shumë lëkurën. Dhe një gjithë dukshme. Tani e erdhi momenti që do të bëjmë trajtimin enzimatik. Dhe për një qerë kore të ju lë vetëm, se nuk do mundot as të flasë, as të lëviz, as të bëj, as një gjë. Po të filmoj munde? Po, pa tjetër. Okej, okay, nuk duhet të qesh njerë. Po, kjo është trajta, enzimës, do të aplikëm në të gjithë fëtyrën dhe të qafën. Okej.
Dhe do flesh. Do fle. Do fle me kamer hapur me ju këtu. Me sakrifica. Dhe të gjithë ju du të një subscribe tani vetëm nga kjo sakrifica këtu. O, goca. Me pa tjetër. Vendosim në të gjithë lëkurën, edhe këtu afër syve, sepse bën tërheqjen e të sytë. Dhe çfarë erë më vjen kjo si oris? Ti e pa ndjesin. Po. E ka pak atë aromë. Pasaj dhe duke dhe më mirë. Përshka ndër fillu më mirë. Është uj? Po, është thjesht uj. Tani do të shkrim. Deri tani e kishim ngrirë stamatinën. Nuk po flas dot, nuk po qesh dot. Aq shumë fort të tërheq enzima sa është e vështirë dhe të flasësh. Pak më mirë? Kaq ishte, si të duk si eksperiencë? Super. Më pëlqeu shumë. Më duk vetja si kukull që je tërhequr kështu. Po e durueshme, më s'kishte asnjë gjë. Tani t'ju tregojm pak se çfarë bën enzima. Trajtimi enzimatik lëviz gjithë muskujt e lëkurës, vë në qarkullim gjithë procesin. Për shembull, ta vini re këtu, duken sa si damar të vegjël, nuk e dia dallohet në kamerë. Dhe vë në lëvizi gjithë qarkullimin e gjakut të rigeneron lëkurën shumë, është proces anti-rodh, konturon shumë fytyrën, konturën ndimon shumë, në pjesën lifting dhe ndimon shumë dhe të porit, imi shkëllqim lëkurës, rigeneron. Por kryesisht, hynë të trajtimet anti-rodh, rigeneruese, si proces. Dhe mos për ato lëkurët që ka një lloj rënje, që ndodhë me kalimin e kohës. Është fantastik. Një lloj rënje kemi të gjithë, besoj. Pas të 25-ave, me rënjen e kolagjenit fillojnë. Pa këto problemet e vogla, po. Tani do të shih. Tani as nuk do ju shoh. Deri tani mund t'ju shifje, tani as nuk do ju shoh me këtë maskën që do bëjmë. Se do mbyll dhe syt. Do mbyllim dhe syt, është proces i lezetshëm. Është shumë relax, merre si një proces relaksues dhe për zonën e syve, hidraton shumë. Maska që kam zgjedhur për ty është një maskë, është më e mira e kësaj linje. Dhe është maska me trëndafilin egjiptian. Është hidratuese. Ushqyese për lëkurën, ka në përmbajtje edhe acidin hyaluronik që jep atë efekt lifting. Sa të butë që më lëkura super e butë, shumë e butë. Shumë e lëmuar. Shi edhe pjesa këtu. Po, po, është fantastik. Duam ka pëlqyer shumë. Duhet të ndodhë trajtime që thjesht reklamohet, por jo, është vërtet shumë e mirë. Është bër lëkura fiks i beb. Po ideja është pse me Sara nuk mund të bëj gjithë trupi me atë. Se shkon shumë ndryshim prej këtu bësh.
Tani erdhi momenti. Ti mbyllse që tani? Jo, mund të rishim çiksa të. Mos do ta kapësh pak edhe këtë. Me petale të trëndafili do trajtohesh. Ti kishe të nuk kanë petalaj në kurrë, çdo produkt serumi që lëshon këtë masë, ngjeret në lëkurë. Dhe sot nuk do t'i vendos masë edhe një gjë tjetër. Do kalojmë te serumi që do lëshoj maska. Okej. Okej, as nuk do e laj, as nuk do bëj asgjë. Nesër në gjithë me rutinën së gjithmonë. Më mësurën emocionet tani. Është një gjë freskët. Duket. Për gjë freskët. Që nga të e bukur. Shumë. Në dhe aromën e ka shumë të mirë. Po, dhe nuk kanë fare parfum, është gjithë shka albimore. Po, pra e ka të mirë nga dietë të aromën e trëndafilit. Po, okej, tani i varë dhe në sytë. Vedëm rriqet. Princesha ra në gjumë. Shumë mirë. Do ta lëm tani këtë. Kjo tani ndërkohë që tha, lëshon gjithë serumin dhe bën efektin e vet. Nga busi si gel, pasi do forcohej. Jo, në të tillë trajte forcohej. Sa bukur që lëshon gjithë serumin. Fytyra është super e lëmuar. Flokët e mia janë bërë shumë keq tani. Ju bëj shihni, po s'ka gjë. Dukemi sikur sa jemi sqer nga gjumi. Duket shumë mirë, por që ne, si tha Sara, do duket tamam rezultati. Tani është pak sa e acaruar ende nga pastrimi që i bërëm. Lumshin duart, Sara. Do ja lë këtu poshtë te Instagramin e Sarës që të vini sepse do ngelen shumë të kënaqur. Unë kam bërë herë tjetër në fakt pastrimin e Sarës, ju kam treguar dhe juve dhe shumë prej jush kanë ardhur dhe vërtet kanë ngel të kënaqur. Do t'ju tregoj pak scrubin që mora tek Sara. Është scrub bimor për fytyrën dhe është me fruta. Është shumë i mirë. Dini që scrubi i lëkurës i fytyrës është shumë i rëndësishëm që të bëhet dy herë në javë. Pasti e pastron shumë mirë. Heq komplet pa pastërtitë dhe gjithashtu do e përdor me pastrusin që un kam marr, ju e pat tek video e parafundit që bleva. Dor dy herë në javë me këtë. Do të vendos këtu scrubin dhe i bie që ta aplikoj direkt tek lëkura. Dhe e pastron shumë mirë. Tash e hapa prap kamerën se dua që të tregoj pak se si është fytyra. Tani më shumë se fjalë duhet të shihni vet, sepse unë fjalë më do të them shumë gjëra, por që realisht është shumë e lëmuar. Duket sikur kam ndezur një efekt tani që të duket shumë e lëmuar lëkura, por në fakt jo, nuk ka asnjë lloj efekti. Kjo është fytyra, është shumë e lëmuar, shumë e butë, shumë e bardhë, përveç se këtyre që tani kanë ngel dhe nesër besoj ose pas nesër do të largohen.
Shumë mirë, ju a super sugjeroj këtë trajtimin. Ju e dini gjithë që fytyra lëkura ka nevojë për të marr ajër, si merr ajër lëkura duke hequr papastërtit, duke hequr lëkurat e vdekura, duke pastruar poret e të gjitha me radhë. Kështu që ju a sugjeroj shumë. Dhe këtu do e mbyll këtë vlog sepse hapa Abu Safat për këtë trajtim që bëra sot. Dhe bashkë të shihemi tek videot e radhës. Mos harroni të bëni një like, një subscribe dhe një koment, dhe ato komente tuaja të bukura ju dinë shumë mirë që unë vdes për to. Kështu që dua t'ju falenderoj pafund për gjitha komentet dhe të videot që kam hedhur sot dhe tek video te komentet e bukura që do vinë dhe tek kjo video, sa me sigurisht që do vinë komente shumë të bukura. Ju puth fort të gjithëve dhe ju përqafoj shumë. Muah.